është interesant me undal të këni hadithi pejgamberit në Bukhari të kë raporti i shejtanit me Ademin kur Ademi a.s. ka qenë vetëm trup balt dhe pa shpirt. Një kohë të gjatë, Allahu Alem, trupi Ademit ka mbeti atil në gjennet, pa shpirt. Dhe shejtani, kër e ka pa trupin e Ademit, dhe vonë trup, statuj, për me pasju matë të qartë. Ka shku shejtani të rëgon pejgamberit sa ju ka sill vërdall rrethër. Edhe e ka preokupu shejtanin qëfar lloji i krijesës ka me qenë Ademin këtë rast. Po sillet, po mendon, po analizon, na ka kallzu hadith pejgamberit në Bukhari. Dhe për një moment e ka kuptu një send. Subhanallah iblisi. E gjuaf la jetë malek. Pegambire e sa më përna të rëgën. E ka kuptu se është izbrazët, farik. Kër e ka kuptu, thot, kjo kryesa, ta shonë e pëtëm kjo insoni, sa e se ka dit, në vëzën, kjo një barës, i shkallat se ka dit. Veq e ka dit që është pregadit tereni, edhe kjo është, kjo soj i ri që dhe delë. E ka kuptu një dopsi, thot izbrast. Thot, deri sa është izbrast, kë nuk i reziston të ndimit, provokimit, nuk i reziston provokimit. E, thot, në përmjet kësaj dere, unë kome hite kë edhe kome mujtë. Atëherë, subhanallah. Atëherë, poja japë Allahu shpirtin Ademit. Prandaj edhe e përmend edhe Imam Muslimi, dhafartu bihi, thot shejtani, thot kome e mujt se e ka kuptu që nesër kjo është një krijesë atill që nuk i reziston provokimit edhe tundimit. Dhe këtu shejtani thot nëpërmjet kësaj une kome depërtu edhe kome e mujtë.